Udhëtimi me kamper është një mundësi për të parë e vizituar sa më shumë vende. Kështu shprehen turistët e huaj që po e bëjnë këtë mënyrë pushimi, gjithnjë e më popullor edhe në vendin tonë. Në harmoni me natyrën që ofron vendi ynë, por edhe pranë detit, janë të shumë të huajt që vijnë nga vende të ndryshme të Europës, por edhe nga Zelanda e largët. Lutemi që vendet të tilla për camping të mos u mbasin gjatë zhvillimit turistik që qyteti i Vlorës, por mirë me hapa kaq të shpejtë. Për gjatë bregdetit të Vlorës gjen vende pa fund të përshtatshme për pushuesit e kamperave, me kushtet e duhura që kërkohen për pushimet të tilla. Rastësisht e zbuluam dhe dashurova këtë vend sapo erdhëm. Do doja të jetoja këtu. E çfarë mund të duash më shumë nga jeta, kur ke këtë bukuri përballë? Këta pushues italian që kanë lëvizur me kampera në të gjithë botën, kanë edhe kritika. Shqipëria ka gjëra të bukura, ka pallate, lungomare të mrekullueshme, por mbeturinat që hidhen rrugës bien në sy. Është hera e parë që vinë në Shqipëri. Vlora më duket një qytet me shumë trafik dhe i zhumshëm, por mbi të gjitha është i bukur. Po përbashkojmë Ballkanin prej dy javësh, në Vlorë kemi ardhur dje. Njerëzit janë këtu të këndshëm dhe bregdeti është shumë i bukur. Kemi bërë me biçikletë 1000 kilometra dhe ende kemi 700 të tjera për të bërë. Mesazhi që i bashkon të gjithë këta turist është që Shqipëria t'i ruaj vende të tilla në harmoni dhe kaq pranë natyrës.